Mirëmëngjes të nderuar shikues, mirë se vini në Euronews Albania. Departamenti Amerikan i Shtetit ka njoftuar për takimet që ka zhvilluar nën sekretaria për diplomaci publike Liz Allen me presidenten Vjosa Osmani e kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Departamenti i Shtetit në njoftimin për takimin me Osmanin thotë se u diskutua për avancimin e Kosovës në rrugën e saj drejt integrimeve europiane dhe euroatlantike dhe rëndësinë e koordinimit të ngushtë për arritjen e këtij qëllimi. Nën sekretaria dhe presidentja diskutuan për prioritetin strategjik për avancimin e Kosovës në rrugën e saj drejt integrimit europian, euroatlantik dhe rëndësinë e koordinimit të ngushtë për arritjen e këtij qëllimi. Nën sekretaria theksoi përfitimet e integrimit ekonomik rajonal dhe rëndësinë e vlerave europiane dhe transatlantike, si të drejtat e pakicave dhe liria e medias. Të dyja nënshkruan më pas një memorandum me mirë kuptimi për të forcuar bashkëpunimin mes Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës për të luftuar manipulimin e informacionit nga shtetet e huaja. Kosova është vendi 15 në Europë, Afrika, Azinë Lindore dhe Amerikën e Veriut që miraton kornizën e Departamentit të Shtetit për luftën kundër manipulimit të informacionit të shtetit të huaj. Këto vende janë bashkuar të njohin së bashku manipulimin e informacionit të shtetit të huaj, i përfshin dezinformimin dhe propagandën, e cili është një kërcënim i sigurisë transnacionale që mund të krijojë ose të shfrytëzojë përçarje brenda dhe midis vendeve, të rrezikojë integritetin zgjedhor dhe të minojë besimin e publikut në qeveri. Nëpërmjet këtij memorandumi, mirëkuptimi Shtetet e Bashkuara dhe Kosova synojnë të zgjerojnë shkëmbimin e informacionit, të ndërtojnë kapacitete për programin kritik kundër dezinformimit dhe të harmonizojnë politikat e qeverisë rreth pesë fushave kyçe të veprimit të përcaktuar në korniz. Ky bashkëpunim i zgjeruar dypalësh ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës për të luftuar manipulimin e informacionit nga shtetet e huaja avancon interesin e përbashkët dyja vendeve për të siguruar një ekosistem global të informacionit të lirë, të hapur dhe të bazuar në fakte, thuhet në njoftimin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Kurse për takimin me kryeministrin Kurti, Departamenti i Shtetit në njoftim thotë se në këtë takim nën sekretaria nënvizoi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për dialog. Nën sekretaria për diplomaci publike Liz Allen është takuar në Prishtinë me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Ata diskutuan marrëdhëniet dypalëshe mes Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës duke përfshirë angazhimin ton të përbashkët në forcimin e sigurisë, prosperitetit dhe demokracisë multietnike të Kosovës. Nën sekretaria nënvizoi mbështetjen e vazhdueshme të fortë të Shteteve të Bashkuara për përpjekjet e dialogut të lecuar nga Bashkimi Evropian për të arritur një marrëveshje gjithëpërfshirëse normalizimi me Serbinë, thuhet në njoftimin e Departamentit të Shtetit. Nën sekretaria ndau vëzhgimet e saj nga koha e saj në Kosovë duke përfshirë ndërveprimin e saj me të rinjtë, të dinamik dhe të ndryshëm kosovar dhe bëri thirrje për rritje të koordinimit ndërmjet qeverive për të mbështetur përparimin e Kosovës në rrugën e saj euroatlantike, thuhet në komunikant. Ndërsa gjatë konferencës për media, presidenti Osmani tha se alianca e Kosovës me Shtetet e Bashkuara është e përjetshme dhe kjo po pasqyrohet vazhdimisht. Alianca jonë e përjetshme pasqyrohet dhe zgjerohet. Vizita e zonjës Allen dëshmon përkushtimin ton të ndërsjellët. I shpreha mirënjohjen e popullit Kosovës për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe se kjo mbështetje po vazhdon edhe sot. Bashkëpunimi ynë është materializuar në forma të ndryshme. Marrëveshja është dëshmie fuqizimit mes dy shteteve tona. Jam jashtëzakonisht e lumtur që nënshkruam marrëveshjen që të bashkojmë forcat kundër manipulimit të informacionit. Fushata dezinformuese synojnë të cënojnë demokracinë dhe shtetet tona. Fatkeqësisht, as Kosova nuk është kursyer nga këto sulme, sidomos nga Rusia e cila po synon të sjellë destabilizim. Këto forca dashakese synojnë të sulmojnë shtetet tona. Marrëveshja e sotme është në këtë fushatë dhe përbën një tjetër marrëveshje, por synon një pikë kthese në bashkëpunimin ton dhe lehtëson shkëmbimin e informacionit dhe për manipulimin e informacionit, ka thënë zonja Osmani. Nga ana tjetër, nën sekretaria amerikane tha se mbështesim rrugtimin e Kosovës drejt institucioneve euroatlantike përmes bashkëpunimit dhe koordinimit të ngushtë. E di që është shumë e rëndësishme edhe për presidentin Osmani. Diskutuam edhe për hapat kryesor për udhtimin euroatlantik të Kosovës përmes asociacionit të komunave me shumicë serbe. Biseduam dhe për investimet në rini, trajnime dhe edukime për të siguruar një të ardhme të ndritur, thajë.